E tani do të flasim për një ngjarje kulturore, e cila është tradicionale dhe për të 54-ën herë me radhë mbahet në qytetin e Ferizajt, në teatrin Adriana, ku ka filluar pra me datë 1 dhe do të zgjasë deri më 6 shtator festivali i teatrove të Ferizajt, një festival i cili mbledh teatrot e ndryshme jo vetëm të Kosovës, por duke vazhduar edhe të Shqipërisë, të Maqedonisë, së Veriut e kështu me radhë. Shfaqjet shumëta janë dhënë deri më tani, mbrëmje muzikore, por edhe diskutime rreth shfaqjeve të ndryshme. Se si po ecë ky festival tani në një linjë të drejtë për drejtë, kemi drejtorin e festivalit Besim Ugzmajli. Besim, përshëndetje. Përshëndetje. Si po shkon festivali, Besim? Sot është nata e tretë realizuar apo dita e tretë e festivalit? Po, gjithçka po shkon mirë. Normalisht që pjesa më e vështirë është dita e parë, që ne jemi ditën e tretë, është ka të cilimit të tretë si në kanë të njëjarje kërësori të atërori, dhe që në Kosovë, po në është në edhe më gjithë. Po që mirë ka fillu, dita e parë dhe dita, së të jemi ditën e tretë, edhe po duke që gjithçka është më më të në kësime, dhe si ka së organizimë. Po, keni numër të madhë më shfaqeve të cilat do të jepen një numër për tyre dhe janë dhënë për publikun e pranishëm. Cili është interesimi dhe ku ka pëlqim më tepër, çfarë po kërkohet më tepër nga ana e audiencës? Festivali i teatrëve gjithmonë ka një përshmini plartë, dhe më thonë gjithmonë para se filloj festivali për të njësje bileta gjithmonë në të fitur nga interesime shumë i ma për shkak edhe të traditës festivalit edhe për shkak të punës organizatorët të festivalit që bëjnë përpjekje maksimalin pas prodhimet më të mjera teatrore, një dhe që Kosovë, po edhe nga teatri kombëtar i Tiranës, edhe nga teatri shqiptar i Shkupit, dhe në fanë edhe interesime jashtëzakonisht. Dhe shija e publikut është e ndryshme, do të thonë, ka prefere që preferojnë komedi, ka shumë prefere që preferojnë drama. Edhe ne në ana programit kemi, do të thonë, zhanre ndryshme të shfaqjeve, në mënyrë që kritikët e publikut të jenë fokusuar në lëshpënimin e shfaqjes, si më thonë. Por që kjo relacion i publikut edhe i festivalit teatrave është jashtëzakonisht i konsoliduar, edhe gjithmonë ka publik, por që edhe ka konkurencë jashtëzakonisht në shfaqjet në këtyre teatrave që punon në teatër shqiptar. Sa shfaqje janë në konkurencë? Janë 8 shfaqje në konkurencë, brenda 6 ditëve. Do të thonë dje, edhe me datën 5, janë 2 shfaqje brenda ditës, ndërsa ditëve tjera është 1 shfaqje mbrëmje. Po, këtu janë vetëm disa prej aktiviteteve, sigurisht aktivitete kryesore, por që festivali që në kam punën e shi e fillon prej mëngjezit me workshop, pastaj ka panele diskutimi, ekspozit, edhe me raste, si kur përmenda data 2 dhe 5, ku janë 2 shfaqe me dhe ditës, njëra prej orës 19 dhe tjetra prej orës 20. I përmendit dhe panelet e diskutimit dhe pas që edhe këtë herë tema teatri dhe lufta, modalitetet e mobilitetit të teatrove shqiptare, është teme diskutimit në panel. Po, dhe më tonë, janë dy diskutimit të nësi shme konsiderion. Njëri diskutim që fletë për luftën dhe teatrin, relacion e luftës me teatrin, qoftë përshkak të diskursit të luftës që është pjesë e medjave edhe politikës kohës të fundit, jo vetëm në Balkan, po kudo në botë, po të ishte, por edhe me ekspozitën e cila do tjetë e hapun me datën e sotit, dhe thonë sot, e që është dizajnuar për mes videove të autorve që kanë qenë pjesë e aktiviteteve teatrore para luftës në Ferizaj, ku institucionet ka qenë mbyllura dhe kanë gjetë alternativë të ndryshme për me ushtru profesionin e teatrit të aktorit. Kështu që kë fakt lidhet edhe me workshopin që është lufta 4 botore, që mentorohet nga Gjorgj Lizevski, me pjesëmarrës nga Shkupi, Tirana, edhe qytetet ndryshme të Kosovës,
Kjo ka qenë njëra për temave kërësorë me cilën festivali identifikohet e kontekst. Po, qëfar e identifikon apo e veçon në diçka tjetër duke di që kjo festival pra organizohet për është kjo edicioni 54 dhe natyrisht që çdo herë për ju është e rëndësishme të sillni diçka në këtë vit që s'ka pas vitin e kaluar? Përveç shfaqeve dhe konkurencës e cila vazhdon të jetë ngjarja tradicionale që edhe me dashtë nuk kemi si bëjmë diçka tjetër për shkak se konsiderojmë që duhet ruhet një lloj tradite e ka më të shmejt një festivali që është konkurenca e shfaqeve teatrore, teatrove shqiptare. Gjithë gjithë tjetër këtë se shte rejë, edhe panelit të diskutimit, edhe workshopi që do të përfundojme dy performanca e që zhvillohen në sheshe për qytetit Feriza, që janë performanca dinamike, që fillojnë sheshe qytetit dhe përfundojnë të teatri, ekspozita, lukta dhe teatri, përkërsisht teatri ilegal, është do të thonë aktivitet që nuk ka qenë vite dhe për këtë gjëra. Ekspozita. Çfarë ekspozita është? Ekspozita. Për publikun? Është ekspozita teatri ilegal. Po. Të përmenda ma herë, do të thonë, fletë për teatrin para lutës, kur institucionet teatrore kanë qenë gjylla dhe artistë dëshmi e më detyru që të profesion të ushtojnë në ambit tjera jo konvencionale, por që ta mbojnë gjatë si profesion, edhe si një falloj kultivimi teatrore kulturor. Po, do të ketë edhe arktim natyresht për vetë artistët, por edhe për adhurues të tjerë të teatrit. Si është atmosfera dhe qëfar do të ta presë publikun dheri në përfundim të festivalit? Atmosfera është jashtë zakonshme, do të thonë, pas të cilës shfaqe kemi bende të jashtë zakonshme, tira të përfëmojnë pas të cilës shfaqe në borë në teatrit, ku e pamën disa pamje se si është dizajnu edhe është krejtësisht një gjithë me teatrin që publiko posa del për shfaqës po mundësit bërë pjesë e njëjarive tjera që lidhen me muziken edhe performancen, të që me loj që ka hapsin konsumot artë prej mëngjesit dhe rimamje për këtë gjashtë gjithë me aktivitete sa më ndjeshme që kemi një të ndezën për këtë edicion. Do t'i ktheheshim edhe njëherë shfaqeve, do thot konkurenca besoj që është e madhe, duke di që festivali ka dhe karakter garues, ndër të tjera do t'jepet edhe çmimi i publikut përveç çmimeve të tjera. Këto shfaqe të cilat janë në konkurencë, sa prej tyre janë shfaqe të reja për herë të parë dhe sa janë shfaqe të cilat kanë ekzistuar edhe më parë, janë shfaqe ndoshta edhe që janë shpërblyer edhe me çmime të tjera? Janë shfaqe që janë përgatitur më herët, sigurisht. Festivali jo shpesher ka premiera në festival, për shkak se natyra e festival teatrëve nuk është e tillë, si më thonë, që me pas premiera. Nëse ka, janë tepër të mirë ana, por zakonisht janë shfaqe që të cilat i nështrojnë një lloj seleksionimit pas së gjithash, dhe nuk kanë si kemë në pjesë festivalit pa një nështu një procesin së ekselimit e nësë do të ishim premjera në kejtë si ishe ma herët. Dhe në tamë, janë shpasë të cilat janë banë edhe ma herët edhe disa për tine si që përmende kam pasë asë kësisit tjera në festivalit të tjera. Qmimi publikut, ka dhe qmimet të tjera që të tjepen këto? Po, janë qmimet që jepën për vetëshëm, dhe me thamë për regjimet të njërë, skenarime, për regjimet njërë, për shfaqen e njërë, për aktorin, aktorin e njërë, për aktorin, aktorin e rolë e gjithësore, për shmimin epizodik, është qmimin për kostumografi, është qmimin për skenografi, është një qmim special që jepët në rasët të lësanta, është qmimi që është nga viti kalim në AB, dhe thamë që jepët një artisti teatri që për nga mosha mund tjetë e re apo i ri, po që si e në shka tjeza të nëshme në edicionit të festivalit. Dhe nga këtë vitë dhe tjetë është një publikut, sepse shpesh herë vendimet e jurisë nuk janë të njëta me opinionin e publikut. Shohim shpesh herë reagimet e publikut. Shohim, po thom, shpesher në për eventet ndryshme ku ka reagimet të publikut. Ndoshta kjo ka qenë dhe arsye që... është kjo mundësimi i ban publikut me votu, po prapë do të ketë pak nërësi se mena për mena votis të publikut në këtë opinionet ndryshme, sigurisht.
Por, me gjitha të e keni si shmim dhe publiku që të dati i knaqën në një farë mënyrë, a? Pa tjetër, pa po, tjetër. Juria është e përbërë, do thotë, nga njerëz profesionist, po besoj, të fushës, por a janë përbërë, do thotë, edhe nga kështu nga treva shqiptare, si që janë edhe pjesë marsit, ka Kosova, Shqipria, Macedonia, Malizi? Po, ka, do të thotë, është fatikisht nga Kosova, regjisori dramaturgu, profesori, është Albreda Kreziu, gjithashtu nga Kosova, aktorja dhe drejtoria e Teatrit Gjakovës, dhe kemi Luli Bitrin, aktore e regjisore nga Tirana. Do të thonë është një mix treva shqiptare edhe në juri, sigurisht. Mm-hmm. Mirë, më intereson edhe pjesëmarrja e njerëzve, do thot, është e madhe, Teatri Adriana ka kapacitete për të pritë ata të cilët dëshirojnë që të vinë të shohin shfaqje, duke ditë se keni po besoj mysafirë edhe nga jashtë Kosova. Po sigurisht ka gjithmonë mysafirë që vinë edhe prej vendeve tjera, edhe brenda Kosovës, po edhe teatrave shqiptare rreth Kosovës. Sigurisht që kërkesat janë të larta, ne përpiqemi që sa më herët lëshojmë këtu biletat në shqitje që njerës të sigurojnë më herët dhe shpeshen bolë që kur vinë nuk të mund gjenë në bilet. Kjo edhe përshka këtë kapacitet e teatrit, por sigurisht është e kuptueshme që një bilet që ka një shumë të për simbolik e me kualitet konsideroj shumë serios të shfaqjeve kulturuese, sigurisht për fatin kesh disa prej shikuzve mund të mos kenë mundësi ta përcjellim në ndonjë të shfaqje. Po pra. Mirë, e di që jeni në proces punës. Faleminderit për këto informacione. Suksese, u shkoft mbar deri në fund. Andrejt juve shumë për mësim në fond për teatrin. Jemi shumë në sadëm edhe në gjare që organizëm këtë festival publik. Pa tjetër, gjithë të mirat.